Ditën e sot më është ndarë nga jeta nderi i kombit Mirushka Bashi. Të shumë ta kanë qenë mesajet e ngushëllimit për humbjen e këti aktorit të mirë njohur të skenës dhe ekranit shqiptar. Ndërko, që kolegët dhe bashkëpunëtorët e teatrit Aleksandër Mojsiu kujtojnë bashkëpunimin shumë vjeçar me artistin Mirushka Bashi, duke cilësuar humbjen e ti si një humbje kombëtare. Mirushi ka qenë ai që të gjithë njohin. Pra është tepër çdo fjalë. Meqenëse nuk jam i Zotit asunë dhe askushi, do më të plotësoj diçka më tepër rreth punës ti, me atë çfarë ai ka bërë, me atë çfarë ai ka lënë trashëgimi sot. Dhimbja pa diskutim. Si e kujton? Është e madhe. Çe kujtoi? U rritëm bashkë në këtë teatr. Pra unë kur erdha, fillova punën në 76-ën, e kam gjetë këtu. Por një farë mënyrë ne emlit, teatri është një familje. Këtë na besoni. Nuk e them unë, e kanë thënë të tjerë para me, por jemi rritur me njëri tjetrin. Jemi rritur, kemi ndëjt më tepër me njëri tjetrin sa me njerëz të shtëpisë. Të paktën flas për atë kohë, sepse numri premierave ka qenë i lartë, 4 në vit. Puna bëhesh para dite, mbas dite, kishim ta kohë të rrinim më tepër në teatr. Pa llogarit, turnet e shumë të asaj kohe. Kishim non-stop me njëri tjetrin pasaj gjatë gjithë kohës. Ai ka qenë ndërato aktor që punonte, por punonte jashtë masë shumë. Edhe unë të paktën, si aktor, kam marrë nga ai pikrisht këtë gjë. Pra vije në proces pune, sidomos kur ishim në skenë, por edhe në tavolinë. Mirushin e gjejnë skenë, një orë përpara, provave gjithmonë, nuk flas për shfaqjet. Këtë gjë, domthonë, unë aty jam marrë, edhe unë vetë si aktor, domthonë këtë gjë, kam ndjekur rrugën e tij pikrisht, sepse puna gjithmonë të jep rezultat, edhe Mirushi në sajt të punës ka arrit ato rezultate që ka. Të them të drejtën, po ikën plejada e aktorëve. Aktorë më të mirë them unë. Dursit, Nikolin Gjoja e Vangel Heba që ishin, mas këtyn edhe çdo një kishte vënë vetë, pa dhe Mirushi kishte vënën e tij këtu. Unë po them njëherë kam punuar me Mirushin, ishin shkollën vetë. Ishte, i themi ne qeni punës, kuptimin, i përpikt për ato që dote dhe kam bëj një komedi me Mirushin, ka qenë dy vlezë e gjysëm Gjesh Vlashit, po kishe lezet për nëshme të, kishe lezet shumë, nur kishte, pastaj ato recitimi që ka bërë Mirushi, të them si një ishte përveç dramës, përveç edhe në komedi, për dhe recitime, për ne kolozi, me gjemen kolozi artit. Në mëngjes sa po isha zgjuar, hapa televizorin dhe mora vesh lajmin e kopshëm. Pas 5 minuta është më ra telefoni dhe një nga ju, do më thëmë, televizorët, më kërkoj një mendim. Nuk isha në gjendje, të thëmë të drejtën, e ndiva shumë keq vetën. Pastaj, edhe këto që flasë të ashti do të kërkoj ndjes, se nështa nuk jam shumë i sakë në te që, po unë formulova këtë ide për mendimin tim. Mirushka Bashi, nderi i kombit, sot për mua është dhimbja e kombit. Dhe kjo dhimbje, për mendimin tim, mund tjetë nështa ngushëllimi më i mirë për familjarët spari, edhe për gjithë ne dashamirët e ti. Për mua ishte një mik i hershëm, se së mund të themi vjetër, për mik i hershëm, do me thonë Mirushin mund të kemi njofë kur ka qenë 5 vjeqë. Dhe mëtej, ka qenë një koleg i shquar në punë, një aktor me cilësi të jashtëzakonshme, me një ambicje profesionale fenomenale, dhe thosha, memorje të shkëlqyer, vullnet, dhe mbi të gjitha duke qenë në pozitët e regjizorit, Mirushi ishte aktori nga ato që e kupton atë kërkesën e regjis, kërkesën e spektaklit, kërkesën e rolit, se kjo është njëra anë, e kupton, e dyta ishte edhe e realizon, e realizon të mënyrë perfekte, do mënë, kështë një kombinim, kështë, do mënë, tipar i inteligencës e ti, kurse, kështu, për jetën në përgjësit të Mirushit, unë do të formulosha dhe këte në historinë e teatrit, veçanisht teatrit të Durrësit, dhe thoshe, sepse në fundit a i është aktori teatrit Aleksandër Mojsiu, në historinë e teatrit të Durrësit a i nuk është një faqe e ndritur, por një kapitull i tërë për përmendimin tim, sepse
veprimtaria e tij artistike është një gamë shumë të gjerë, domethënë, në recitime, në angazhime spektaklesh, në interpretime rolesh në teatr, shumë që për fat jam e kuptoj, televizorët ndoshta nuk janë shumë në djeni, po ai ka një karrierë të jashtëzakonshme në teatr. Vetëm me mua si regjisor, ai mund të ketë për mbi 10-15 spektakle teatrore, të kuptomi. Filmi po e din të gjithë, ishte një nga ato zhandrët gjinit e ti preferume dhe në cilat ka debutuar me shumë sukses. Kështu që humbja e Mirushka Bashit me të vërtet është një humbje kombëtare, për mendimin tim. Karriera e Mirushit nis ose shpërthimi i parë i tij është Klisakovi me Vangel Hebën. E kanë bën e lutin në shkëlqyshme, sa kishte ardhur atëherë nga shkolla, mund të kishte një vit e pak, do nuk e maj mend tash datën eksakt, por roli i parë që shkëlqeu, kështu si roli kryesore, ishte Klisakovi. Pastaj me mua ka Kartelin e Verdhës që vllaçi shfaqja rekord në teatrin ton, sepse është dhënë për mbi 400 herë në gjithë Republikën, në gjithë Shqipërinë. Është një nga mrekullitë e Mirushit, kuptohem. E rolet të tjera, ka me mua prap një shfaqje me cilën jemi dekoruar të dy me çmime, është Mirse Erdhe Elona në rolin e Nestorit në festival kombëtar, ku çmim parë mori Bert Nremika, çmimin e dytë mori Mirushka Bashi. Ky që si thosh lançimi zyrtar i talentit dhe i dhëndive të Mirushka Bashit. Është e vështirë natyrisht në një intervistë të tillë të përmbledhësh. Meriton një emision të veçantë pa diskutim, dhe masa edhe gjëra të tjera për Mirushka Bashin. Mirushi ka shumë të tjilë, apo është një që Mirushi është vllai i tretë i katër djemve të Musa Kabashit. Ato duket prindër të Mirushit kërkonin vazhdimisht një vajzë, por ajo nuk erdhi asnjëherë. Ato gjithmonë bindën djem. Edhe më mend takimin e parë me Mirushka Bashin, ka një shkollë 10 korrik këtu mbrapa, kam qenë shumë shok klase me kujtimin, me të vllajin. Po, që të vegjël, të kuptohem, kjo bëhet fjalë për shkak. Dhe ato në kërkim të vajzës, Mirushin e marrin kështu me flokë të gjata. Edhe kjo bën shkak atëherë, se të shtë quhet moderne, floku i gjatë. E ngacmonin do shokët e klasës, ai druhesh për këtë. Dhe më mend një herë kishte hyrë aty në majt para makëve dhe kërkonte si thosh ndihmë se po e ngacmonin ato shokët e vet. Kjo qenë, Mirushi mund të ketë qenë atëherë rreth 5 vjeç. Djali vogël. Ka një tipar tjetër të jashtëzakonshëm që e njohin gjithë qytetarët e Durrësit, ajo dashuria për detin, që është një nga ato gjënat e bukura që bëhet Mirushi dhe edhe Cfirorumi. Po Mirushi e bëhet edhe më të sfërcum se sa Pipi. Bëhet me notë nga Iliria, nga Teuta deri ke Iliria me Butterfly. Kjo është një notë shumë i vështirë. Ka bërë maratonën nga Sazani deri në Vlorë. Dhe më e bukur e kësaj maratonës është se atë natën ne kishim llogarit shfaqje, ai hypi atij të motorrit, se një shoku vetëm me motor e shoqërote dhe ka ardhur për shfaqjen e darkë, masi që bën 9 orë not nga Sazani deri në breg të detit në Vlorë. Erdhi për shfaqje, sa kështu ishte planifikuar.